A kanë marë përgjigje pyetjet pse e bëri Meta këtë, pse tani, të lutem regjia, ulim zërin dhe shojmë pamjet. Problemi më i madh ka qenë që në momentin që Lëvizja Socialiste për Integrim u shëndrua në Partitë Lirisë. Do janë zonja, do në shpjegoj shumë mirë se unë, për diçka shumë konkrete. Do të nisemi nga premisa logike për të shkuar në sensin se si po artikulon Zoti Meta. Është problem jashtëzakonisht i madh për demokracinë tonë dhe duhet ta themi hapur. Pse? Po nisë me pikën e parë. Lëvizja Socialiste për Integrim, me apelitivin e saj Integrim, ka bërë gjetjen më të jashtëzakonshme nga partitë tona. Pse? Ishte një parti që në primet Integrimit i kushtohesh fateve të vendit. Lëvizja Socialiste për Integrim, gjatë kove, gjatë monopolizimit pushtetit nga Zoti Meta dhe nga bashorti e ti, jo vetëm që e te kaluan partinë e tyre, pa e këthyen partinë gati simbol të familjes tyre. Dhe momentin e shëndrimit, erdi një moment kër Shqipëria është akoma e pa integruar. Ti nuk mund të vendosësh një deviz partis dhe mos i përgjigjesh më fateve të vendit dhe të kalosh një cak tjetër, Partia e Lirisë. Ja, një sekond, ta dëgjojmë pak, thëmë thonë nga regjia që ka... tashmë keni marrë një tjetër gjatje politike duke shkuar poshtë... Okej, po vazhdon paka shumë e njëta analizë. Ta kujtuam se mund të izolojnë duke bërë një parasollok tillë, siç është ky proces kundër Sali Berishës. Po, në fakt, Zoti Meta posqaron gazetarët për qasjen që ka. Edhe në mënyrë simbolike sot, në basë konventës drejtë... Të thëmë diçka, qasjet e tila zakonisht bëhen me qasjen e forumeve, para prim forumet që përcaktojnë vijën ideologjike. Zonja Malet të shpjegoj shumë më mirë se unë. Në këtë moment, Partia e Lirisë ka pjesën më konfuze të ideologjisë vetë. Një parti që e përdorë vojëkushin në mënyrë më të shumëtuar, si që po e përdorë, Zoti Meta, dhe për më keshë nuk di historinë e vojëkushin. Kjo është fatkesia më e madhe. Po shkon poshtë balkonit e njeriu, i cili ka mbajtur pengë për 32 vjetë datën e qirimit, dhe që po thuaj se me luftën antifashiste ka probleme të jashtëzakonshme. Një nga kreditet më të mëdha të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndryshe nga Partia Socialiste, ka qenë se kanë qenë shumë konsistent për luftën dhe respektin ndaj luftës. Dhe ti shkosh tek një individ i cili jo vetëm i ka rehabilituar një pjesë të kolaboracionistëve, po nga ana tjetër, po. Ka mesazhe kontradiktore, po thua. Absolutisht, është i paqartë. Në vetëm konteksti për të cilin Meta po shkon aty, ka një qasje tjetër që i lë pas këto përplasje për luftën. Nga ana ideologjike, askush nuk e thot që ai nuk është lojtar i mirë politik. Zoti Meta është një lojtar shumë i mirë politik, por deri në momentin kur u bë president i vendit dhe ra në grackën e Zotit Rama, që në këtë moment mua vjen keq që ajo plejat njerëzish të jashtëzakonshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po, kam një lojë këshu për zonjën Male dhe tjerë që e kam për Bri, nuk janë më realisht njerëzit që duhet ta qonin për para këtë. Pse? Sepse forca e familjes sotit Meta i bërë ata që jo vetëm të ishin pasë, po tikni një nga një. Vetëm të mbani mend që ka qenë ky personazh, Zoti Meta, i cili para syve të tyre i mashtroi për bashkëpunimin me Zotin Berisha. Dhe element të tjerë gjatë rrugës. Megjithatë, në momentin ku gjendet Shqipëria, gjendemi një moment të jashtëzakonshëm, korrupsioni të frikshëm, ku e majta jo vetëm e ka çuar vendin në zgrip, por që tashmë ka përballë realisht çdo lloj alternative e cila mund të ndryshojë diçka. Kjo e Zotit Meta, në mendimin tim, mund të zinte vend në qoftë se do ishte më racional dhe duhet të gjonte logjikë më racionale. Prandaj më erdhi mirë që e prezantuat zonjën Male si mentore. Partia e Lirisë tashmë ka nevojë për mentor, ndërsa vetë Zoti Meta ka nevojë për këshilltar. E kuptoj. E mbani mend atë foton që Zoti Meta bën televizje gjimnastikore dhe ata mbanin shnit. Nuk është kjo partia. E kuptoj.
Ka nevojë për këshilltar, ka nevojë për mentor. Kanë përcaktuar disa pika që Shqipëria vërtet i ka të nevojshme tani. Por këto bëhen duke krijuar frymë. Dhe më vjen keq ta them, në këtë stad, në mënyrën se si artikulon zoti Meta, është një politikan i vitit 2024, po me robën e vitit 1991. Ta pyes pak zonjën Malaj, pastaj sigurisht edhe Flogerti, ndërkohë që me pamje regjia po. Shumë faleminderit, do donim që të ishim drejt për drejt me çfarë po ndodh, qoftë në rrugtimin nga selia e Partisë së Lirisë deri tek rruga e Shpresës, siç e konsiderojnë ata rrugën poshtë balkonit apo poshtë dritares apo poshtë shtëpisë së zotit